Kapitulli i ri për Shqipërinë pas Traktatit të Varshavës dhe rreshtimi për krah vendeve të Atlantikut të Veriut është përshëndetur nga kreu i Partisë Republikane dhe ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu. Në një dalje për mediat, Mediu e cilësoi ditë historike 1 prillin, pas dorëzimit të dokumenteve përfundimtar të antarësimit në NATO në Departamentin e Shtetit. Për kreun e republikanëve, antarësimi në NATO jo vetëm që ridimensionon peshën gjeopolitike të Shqipërisë, por mbi të gjitha, është një përgjigje ndaj skeptikëve që nuk besuan në angazhimin e kësaj majorancë, theksoi ai, dhe përmbushjen e detyrimeve brenda këtij mandati qeverisës. Antarësimi në NATO sipas Mediut është një proces që nuk mund të kuptohet parolin e opozitës, dhe për këtë ka vijuar kreu i republikanëve. E majta duhet ta shoh veten si pjesë të kësaj aspirate, duke mos e shvlerësuar atë. Këto deklarata të kryetarit të republikanëve vinë vetëm një ditë përpara samitit të NATO-s në Strasburg-Keln, kur për Shqipërinë çelët një herë re në marrëdhëniet e saj me forcat aleate të Atlantikut të Veriut pas rënjes së sistemit totalitar në vend.